Thirrjet për ndonjë të mbjetuar janë shpresa e tyre e fundit. Ekipet ruse të shpëtimit me orë të tëra po bëjnë kërkime në këto rënoja të objekteve në qytetin rus Belgorod. Një pjesë e objektit u shëm si pasojë një sulmi që Moska zyrtare thotë se shkaktoi Ukraina. Si rezultat, 19 persona u lënduan e tashti për raportohet edhe për të vdekur. Andaj kërkimet nuk ndalojnë dot se ka akoma rrezik. Granatimet ukrainase ishin të forta, andaj tashti duhet edhe intervenim tek të mbjetuarit. Zyrtarët e Kremlinit thonë se arritën të rrezojnë edhe disa raketa tjera mbi këtë rajon, teksa thonë se alarmet për sulm ajror vazhdojnë akoma. Ata shtuan se Belgorodi dhe shumë qytete tjera të Rusisë perëndimore janë cak i sulmeve tash në një kohë nga forcat e Kievit. Megjithatë, këta të fundit i hedhin poshtë këto akuza duke thënë se nuk janë realizuar nga ana e tyre.